mos i hipni lëvoshkat e arrave. Ja për çfarë shërbej. Janë konfirmuar tashmë vetit pozitive të arës edhe tek lëvoshkat e saj. Arrat, krahasqies së mirë që kanë, të pasura me vitamina, luajnë një rol të rëndësishëm kundër sëmundjeve. Janë bërë një sër kërkimësh për të prej një gjysë më shekulli. Arrat konsiderohen si miku më i mirë i shëndetit të njerëzit. Pasi, ato kanë një rol kyç në shëndetin e njerëzit. Ato përmbajnë hekur, kalcium, zinc dhe një gamë vitaminash të tjera. Është konstatuar gjithashtu se pjesa e jashtme e arrës është po aq e shëndetshme sa e brendshmja e saj. A do të rrinit pa e konsumuar kur e dini tani më se është kaq e shëndetshme? Shumë kohë më parë, fletët e arrës janë përdorur si ilaç për të sëmurët, por jo vetëm kaq. Ato janë mjaft të mira edhe për shërimin e plagëve. Po ti hidhni një sy për bërësve të produkteve kosmetike, mos u çudisni kur mes tyre të ndeshni edhe lëvoshkën e arrës. Por çfarë sëmundjesh shëron lëvoshka e arrës? Lëvoshka e arrës ndihmon në kalimin e ftohjes. 3 ose 4 gota në ditë do t'ju ndihmojnë të superoni gjendjen. Për diabetin, mund t'ja këshilloni dikujt që është prekur nga diabeti. Zieni 10 apo 15 lëvoshka arre dhe do të vëreni përmirësimin e gjendjes suaj. Për fytyrën, kur lëvoshka e arrës është ende në ngjyrë jeshile dhe kthehet në trajtën e një kremi, ajo mund të shfrytëzohet edhe si ilaç për fytyrën dhe lëkurën. Zieni lëvoshkat e thata të arrave dhe lyeni flokët me të për të ulur sasinë e rënjes së flokëve. Të mirat e lëvoshkave të arrës janë pa fund, por ju duhet që ta provoni konkretisht e të bindeni. Konsumi i 2 filxhanëve çaj, lëvoshke të thatë ose edhe të njom, bën mjaft mirë kundër ftohjes, por edhe për trajtimin e krimbave. Shumë dobi do t'ju sjell përzierja e 10 apo 15 lëvoshkave të arrës për sëmundjen e sheqerit ose për mungesën e vitaminës D tek fëmijët. 10 minuta pas zierjes së lëvoshkave të arrës, lëngun e tyre mund të aplikoni mbi lëkurë ose mbi flokë, në mënyrë që ato të mbajnë formën që dëshironi. Lëngun e lëvoshkave të arrës mund të përdorni deri në një javë pas zierjes.